Kreu i bindjes demokratike Astrid Patozi e quan goditje të rëndë për Berishën dhe Metën, faktin se zyrtari i lartë amerikan Gabriel Escobar gjatë vizitës së tij në Shqipëri nuk do të takojë asnjërin prej tyre. Për Patozin, sulmet e Berishës ndaj ambasadores amerikane janë një taktik për të përgatitur një alibi për humbjen e zgjedhjeve për të thënë se i kishte të gjithë kundër, ndërkohë që ish deputeti i PD-s që bën thirrje të dyja palëve në Partinë Demokratike që të bëjnë armpushim dhe të bashkëpunojnë.